Ungjilli sipas Gjonit, kapitulli 8, vargjet 12 deri 20, do shohim sot. Tema për sot është Jezusi, drita e botës. Le ta lexojmë pasazhin bashk. Jezusi u foli atyre përsëri duke thënë: Unë jam drita e botës. Kush më ndjek, nuk do të ecë në errësirë, por do të ketë dritën e jetës. Atëherë farisejt i thanë, ti dëshmon për vetë vetën, dëshmimi ytë nuk është i vërtet. Jezusi u përgjigje u tha atyre, edhe pse dëshmojnë për vetë vetën, dëshmimi ime është i vërtet, sepse unë e di nga kam arur dhe ku po shkoj, ju përkundër as nuk e dini as nga vi, as ku po shkoj. Ju gjykoni si pas mishit, unë nuk gjykoj as njëri. Por edhe kur gjykoj, gjykimi ime është i vërtet, sepse unë nuk jam vetëm, por unë jam dhe ati që me dërgoj. Dhe në ligjin tuaj është shkruar se dëshmimi i dy njerëzve është i vërtet. Unë jam ai që dëshmon për vetë vetën dhe ati që më ka dërguar dëshmon për mua, gjithashtu. Atëherë i thanë, ku është ati ytë? Jezusi ju përgjigj, ju nuk më njihni as mua, as atin tim, po të më njihtit mua, do të njihtit edhe atin tim. Jezusi e shprehu këto fjalë në vendin e Thesarit, duke mësuar në tempull, dhe askush nuk e kapi sepse nuk ishte ardhur akoma ora. Pyetja që ngrejmë sot është: a keni dritë në veten tuaj? A shikoni me të vërtetë? Dhe a keni dritën e jetës? Ka dy mundësi për të ecur në këtë botë. Të ecësh në errësirë, të ecësh në errësirë, dhe thot aty Jezusi, të ecësh në errësirë, ose të ecësh në dritën e jetës. Kush është kjo dritë, dhe apo e ndjek atë, do të shohim sot në predikimin. Kush është drita e jetës, dhe apo e ndjek dritën e jetës. Ne jetojmë në një botë të errët, në një botë mbuluar thellësisht, tërësisht dhe thellësisht nga mëkati. Jo vetëm sot, por gjithmonë një errësirë e madhe ka qenë në botë. Dhe vetëm, jo vetëm në botë, kur flasim për botën si sistem, si vlerët e botës, por në zemrën dhe në shpirtin njerëzor, që ishme Adamin, të parin ton, që mkatoi, që ishë atëherë mkati në ndau, në shkëputi për i dritës vërtet e të pafundme, që është përëndia ynë. Njerëzit janë në vërbëri shpirtërore, që zhyten, e zhyten çdo ditë më shumë në errësirë. Bota në gjendjen e saj natyrore, dhe kur flas për botën, për gjithë njerëzit që janë në botë, që lindin në këtë botë, lindin dhe janë dhe ecin në një errësirë tërësisht shpirtërore. Në fakt është për çudi edhe për fakt, për ironi të faktit që ne jetojmë sot në epokën, në kohën e dritës. Jetojmë sot në epokën e dijes, që ti mund dish çka mund të hysh, mund të kërkosh, mund të gjerrësh sa më shpejt në kohën e shpejtësisë, në epokën e dritës, në kohën e dijes, në kohën e informacionit. Por pavarësisht kësaj, në kontrast të kësaj, shpirti njerëzor është më i paditur se kur më parë. Dhe energjirë më të madhe se kur në herë më parë. Gjoni këtë. Jetojmë sot në epokën e dritës, informacionit, dijes, e gjithë shka e tjetër. Por shpirti njerëzor ma shumë se kur është larguar nga Perëndia dhe është energjirë totale, të plotë. Pas Zotin dhe ndriçimin e ti, fjalet e profetit Isaia, në fakt përpara, pak përpara aty ku lexoi Mario, në kapitullin 60, pra pa ndriçimin e tij të Perëndis. Fjalët e profetit Isaia në kapitullin 60 në vargun 2 janë masa të vërteta. Ja çfarë thot Isaia në këtë varg. Sepse ja terri mbulon tokën
Dhe një errësirë ndendur mbulon gjithë popujt. Isaia profet. Sepse ja terri mbulon tokën dhe një errësirë ndendur mbulon popujt. Pjesa e parë e vargut, pjesën tjetër vargut ta shohim shumë. Ma afon, në fund. Pra sepse terri mbulon tokën dhe një errësirë ndendur mbulon popujt. Në këtë botë me errësirë shpirtërore, Jezusi thret sot si atëherë në Jeruzalem për festën e tabernakujve, në festën, në festimin e dritave, qohet dhe thot edhe si atëherë dhe sot, unë jam drita e botës. Ashtu si që tha edhe në fillim kapitullin e parë në vargun 5 që e kemi parë dhe predikuar, drita shkelqeu në errësirë, dhe errësira nuk e kuptoi atë. Drita shkëlqeu në errësirë, por errësira nuk e kuptoi atë. Dgjoni këtë. Mund të jesh shumë afër dritës. Mund të jesh shumë afër dritës që shkëlqen dhe të jesh në errësirën tënde më të madhe. Mund të jesh shumë afër dritës, por mund gjendesh në errësirën tënde më të madhe. Siç thot edhe Fan Noli në poezinë e tij Anës Lumenjve, Anës detit i pa lar, mund t'i esha afër detit, po s'do thot që i lar, Anës detit i pa lar, Anës dritës i pa par, Anës sofrës i pa ngrën, mund t'i esha afër bukës, si ta Jezusi, unë jam buka jetës, për vuanin dhe ishin të rritur, sepse nuk e njifnin bukën jetës, afër sofrës i pa ngrën, pran dijes i pa nxën, afër fjalës Perëndis, afër mësuesit vërtet si shenjtë i Juda për 3 vjet me mësuesin më të mirë të botës i pa nxën. Lakurish e i brengosur trup e shpirt i sakatosur. Thot Fanoli, mund të jesh pran dritës i pa parë, pran sofrës i pa ngrën. Ne pam kapitullin 7 që Jezusi deklaroi e shpalli në festën e madhe, pra gjatë ceremonisë së ujit, pra në festën e tabernakujve. Në festën e tabernakujve ku ata mbledheshin për të festuar, për të kujtuar udhëtimin e tyre, për si 40 vjet Perëndia kishte siguruar për ta shkretir, kishte dy ceremoni, kishte dy mini festa brenda festës së madhe. Njëra ishte festa e ujit, dhe kemi predikuar atë në kapitullin 7. Ku nxirrej çdo ditë ceremoniali i ujit për të marrë ujin nga dhe për ta sjellë në tempull për të sjellur rreth aty vendit shajt për iftërin dhe njerëzit që këndonin psalmet e Hallel në festën për të kujtuar ujin dhe në atë moment kulmor në ditën e fundit të festës së madhe kur silleshin 7 herë rreth altarit ngrihet Jezusi thot kush ka hetje le të vijë tek unë të pi dhe nga ai do të gufojnë do të burojnë lumej uji të gjallë. Kjo ishte një ceremoni, kur Jezusi e bën një deklarat, këtë shpallje të madhe për veten, që është drita e botës, ndodhet tash i është ceremonia dytë e kësaj feste. Pra hera parë kujtoj që Perëndia siguroi ujë për mes shkambit, për 40 vjetë, në shkretirë për ta, dhe ishte ceremoniali ujtë. Festa tjesër, ceremonia i ti ishte festa e dritës. Në ditën e parë të festës, në oborrin e grave, aty ku po mëson Jezusi, pra ditën bahej kjo ceremoniali i ujit, në darkë bahej ceremoniali i dritës. Jezusi në këtë, pra ku po mëson këtë në këtë oborr të grave, ku ishte dhe oborri i thesarit, i ofertave. Në fakt, ndizëshin shtandane të mëdhejt artë, në një mbledhje një ceremoni, si ajo që thamë bëhej e ujit ditën, kjo bëhej natën, në këto oborr, pra katër shandan të mëllenj, ndiseshin për ndriçuar me fuqi jashtëzakonisht madhe, sa kjo dritë shkonte larg, pra në oborrin e tempullit, sa tempulli ndriçonte si një, s'di çfarë thon, si një vend që mund të jetë tani një, kjo janë to hotelet e mëlla që i bajnë dritë për shkak një vend që duket se një kala që duket e rrëthuar gjithandej me shandan, e duke ish ndrisë të tempulli,
sa një hebrej asaj kohë e shkruan, që s'kishte as cep, as obor në Jeruzalem që nuk reflektohen të dritën e tempullit, për festën e dritave. Për festën e dritave. Ata shtë ndanë disëshin mes një hareje, një gëzimit mal, me kangë, me festim, duke kënduar psalme, me kangë, me valle që vazhdonin për gjithë netet e festës. Ata shërbenin për të kujtuar kolonën e zjarit, kolonën e zjarit, që ullhishte poplin e Izraelit në shkretir. Kapitullin 13, vargjet 21 lexojmë, dhe Zoti shkonte për para tyre, para poplit Izraelit, shkonte për para tyre, ditën në një kolonë resh, ditën ishte një re, që dukej, për t'i ullhequr në rrugë, dhe natën me një kolonë zjarri, që u bënd të atyre dritë, që të mund të shikonin ditën dhe natën. Natën Zoti i ullhishte ata me një kolonë zjarrit, dhe kur aty kur nalohi kolonë zjarrit, ata nalonin, kur leviste kolonë zjarrit, ata levizin e ndjektin, ku ndali reja dhe kolonë zjarrit, ditën apo natën, ata qëndronin, ishte orientimi tyre, ishte drejtimi, ndjekja e tyre. Ishte sfondi i kësaj ceremonie pra, sepse festat dikur përfundonin, dhe dritat fikeshin bas 7 ditëve të festës, ishte pikrisht në këtë atmosferë të kësaj feste, ku ata kujtonin që Perëndia në kolonën e zjarrit ishte ullhequr për 40 vjet. Ata. Dhe ndizeshin këto shandang të fener të mlej, shohin pjesën e parë në vargun 12 ku Jezusi ngrihet në mes sa i feste dhe thirë. Jezusi, pra në këtë fest, dritave, shpal me zatë lartë, sepse këtë fest të drita një ditë fiken, pra ishte një simbol që përsëriti, po fikej, dhe ngrihet Jezusi edhe thret, nuk janë këtë dritat e vërteta, nuk janë këtë shëndanet e vërtet, unë jam drita e botës, unë jam drita e botës dhe jo vetëm i Jeruzalemit, jo vetëm e tempullit që reflekton Jeruzalem, po unë jam drita e botës, që reflekton kudo. Kjo deklaratë edhe njëherë, shpal hinin e ti, Jezusi duke thanë, unë jam drita e botës, me këtë guxim të madh po thotë që në fakt unë jam hyjni. Në psalm 27:1, ne lexojmë, thotë, Zoti është drita ime, Zoti është drita e vërtet. Kur Jezusi thotë, unë jam drita e botës, që po thotë? Kur thotë, duke kujtuar psalm 27, unë jam, Zoti është drita. Jezusi thotë, unë jam drita e botës. Isaia që lexoi Mario, në kapitullin 60, 90 dhe 22, gjithashtu që është një profeci që e thot dhe e përsrit dhe zbulesa në kapitullin 21, 34 thot, që vetë Perëndia, që ndodhi, lërë fare, s'ka problem, lërë, që vetë Perëndia është kush? Drita, drita e botës. Edhe tek Isaia, po edhe tek zbulesa shohim, dhe thot, nuk do ketë ma nevoj për djel as për han. Nuk do ketë ma në qjel, kur tjeni anë nevoj për drit as për han. Sepse Krishti, sepse Perëndia, sepse qëngji, është djeli, është drita. Dhe Jezusi po thot këtë, që ata e dinin shumë mirë, që Isaia kishte e profetizuar. Dhe thot, unë jam drita e botës. Pra asishtë të vargje thonë, dhe ndryshe nga shandanet që shuheshin fund festës, Jezusi është drita që kur nuk mbaron, as kur nuk shuhet, jo vetëm një dritë që shkëlqen, për ca kohë, por një dritë që duhet shkëlqen gjithmonë, dhe një dritë që duhet ndjekur gjithmonë, ashtu si që hebrejnët ndoqen kolonën e zjarrit. Ashtu si Izraelitet pra, ndoqen kolonën e zjarrit në shkretirë, Jezusi u bën thirrje njerëzve ta ndjekin atë. Ai jo vetëm deklaron që është drita e botës, por ai na thërret, dëgjoni thirrjen e tij në vargu 12, nuk thot vetëm unë jam drita e botës dhe mbaron aty. Thot unë jam drita e botës, çfarë thot pastaj? Dhe i thërret ata që ti ta ndjekin atë. Ta ndjekësh atë është një fjalë tjetër për fjalën të besosh atë, ta besosh atë. Ne, sepse duke e përdorë në shekullin 21 fjalën besoj,
Ne kemi kuptuar, kemi ka marrë inflacion kjo fjala besoj, dhe ne kuptojmë dhe thot që të dish diçka, të kuptosh diçka, të besosh diçka që kjo gjë ndodh. Në fakt, fjala besoj në Bibël nuk është fjala vetëm ta dish diçka, sepse shumë njerëz i besuan Jezusit, por nuk e ndoshin atë. Kur thot Jezusi për këtë fjalë, të më ndjekni mua ose të më besoni mua. Fjala të besosh, ti bindesh atij, ta besosh në gjithçka. Në gjithçka thot, çfarë duhet bësh, çfarë duhet thosh, çfarë duhet mendosh, çfarë duhet veprosh, si duhet sillesh, në gjithçka ta ndjekësh atë. Riley thot, dita botës, Krishti na thret, ti besojmë e ti bindemi atij në çdo çështje. Si në doktrinë, pra si në mësim, ashtu edhe në zbatim e në praktik. Ndjekja e tij është sinonimi i besuarit Jezusit në çdo gjë. Siç izraelitët i besonin dhe ndjekin kolonën e zjarrit gjatë gjithë udhëtimit tyre në shkretir, duke lëvizur kur kolona lëvizte, duke u ndalur kur kolona ndalon, duke i besuar në diçka gjithçka pa dyshuar. Imagjinojnë se ose izraelitët do thonin ndale reja, dhe ata thonin as dëna mund dal, po dëna me vazhdu me ecë përpara. Ose kur kolona ngrihet dhe ecë dhe reja rrjedh ata s'duna me lëvizne. Ne e besojmë, e dim që ka një re, por nuk i binda, nuk e ndjekim kolonën e res. Kur thotë Jezusi këtu, duhet me ndjekni, duhet me bisoni në gjithë shka, duhet me ndjekni në gjithë shka them, në teori e në praktik, në çdo sjellje. Kudo që ajna drejton, duhet të ndjekim Krishtin. Marja, më në shmi. Dhe është e qartë, çfarë thotë Jezusi, vini re, jo të gjithë do të ndjekin atë, por çfarë thot, por kushdo, ose ata që do të më ndjekin, do të ecin, nuk do të më ecin, disa që ata që më ndjekin, do të ecin në rrësirë, por ata që më ndjekin, do të ecin në dritën e jetës. Jezusi është drita e botës, por jo të gjithë ata, gjithë njerëzit do të ndriçohen nga drita e botës, por ata, vetëm ata që më ndjekin, ata nuk do të ecin në rrësirë, por do të ecin në dritën e jetës. Vinire, pra mund të jesh, si që janë këta fariset dërshojnë, mund të jesh në prezencën e dritës, mund të jesh afër dritës, po i pa parë, nuk shef, i verëbër, mund të jesh pranë sofrës, pranë bukës jetës, dhe i pa ngopur, pranë ujtë gjallë dhe i etur. Dhe këtu nuk është një shpallje universaliste për gjithë, por ata që do të besojnë, nuk do të ecin në rrësirë, por do të ecin në dritën jetës. E pyetja ngrihet, ku po ecën ti? Në rrësirë, sepse ka dy, vetëm dy mundësi për të ecur. Ku mund të ecësh? Në rrësirë ose në dritën jetës? Apo e ndjek? Me çdo bindje e me çdo besim, Jezusin, si dishepulli i tij dhe i ndrinështrohesh atij në gjithçka, dhe plotësisht. Në pjesën e dytë do të shohim akuzën dhe dyshimin e farisejnëve në vargun 13. Si reaguan farisejnët pas kësaj shpallje? Dhe ku e gjen veten si farisejnët apo si një shpëtuar? A pa ngjan atë farisejnët? Aja është drita botës, por a pa ngjan farisejnët? S'pa asnjë gjë. Pran dritës pa parë. S'pa asnjë gjë. Të verbër si që ishin ndaj mëkatit, që nuk e shohin mëkatin e tyre, mani me nëherën tjetër kër folin për gruan, ata ishin aq të mprehtë në sytë tyre për të pa mëkatin e tjetrit, por aq të verbër për të parë mëkatin e tyre, a thamë herën tjetër. Si që janë të verbër për të parë mëkatin e tyre, ata janë totalisht të verbër, pra ndaj duhet me e lajmëru tre herë, marë jo fiket celularin, se disa nuk dëgjojnë me të parin. Si që ishin totalisht verbër për të mos pa mëkatin e tyre, janë totalisht verbër për të pa shpëtimtarin ndaj për mëkatet e tyre dhe dritën që heq mëkatet e tyre. S'pa në gjasë herën e parë, shojnë gjasë tash, as do shojnë gjasë ma vonë.
Totalisht verbër. Ata nuk shikojnë, as kuptojnë, as e besojnë Jezusin. As nuk e shohin, as nuk e kuptojnë, as nuk e besojnë Jezusin. Të verbër në mëkatin e tyre, të forcuar në vetë drejtësinë e tyre, nuk besojnë. Po përkundrazi që duhet besojnë, ata ngrihen dhe akuzojnë Jezusin që s'po thotë vërtetën. Dëshmimi yt nuk është i vërtetë, i thonë, sepse dishmon ti po thuhet, ti po flet për veten. Ne kemi parë tashmë që Jezusi e shpjegon këtë në kapitullin 5, që mos t'i kthehemi, dhe ai në fakt jo një, por disa dëshmitar. Dhe ja ka shpjeguar një herë, po s'dojnë me marr vesh. Kapitullin 5 ai thret dëshmitar. Thot nuk dëshmojnë për unë, por dëshmojnë ati im, manimen, dëshmojnë veprat e mia që unë bëj, veprat që ati im ka dhanë, manimen, kur kemi folë për dëshmitarët e Jezusit. Gjën pak zori dëshmojnë për mua shkrimet, dëshmojnë për mua Mojsiu, dëshmojnë për mua e siel, një hierarki, një rënd, dëshmitarësh, po ata nuk e besojnë. Dhe ai kur po thot për veten, që ai është drita botës, kjo nuk do thot që ai po thot t'gaburën, por, ishte në ligjin, dhe e kemi thanë të mështërena, ishte në ligjin hebrej, që ku shkoje në gjykatë për një qështje, nuk ishte e vërtet, nuk mjaftonte, mund t'ishte e vërtet, por nuk mjaftonte, por duheshin të paktën dy ose më shumë dëshmitar, dhe në kishte i kushti i parë që t'kishen më shumë se dy dëshmitar, pra dy ose më shumë, dhe kushti i dy të rëndësishëm dhe majë rëndësishëm ishte që këta dëshmitar, dy a tre asa mund t'jenë, duhet të thonë njajtë në gjahë, se mund t'i silë që dy dëshmitar, për në që ose thot njari kështu dhe tjetë i ashtu, dëshmija rëzoj. Dhe tashme Jezus ja u ka dhanë gjithë dëshmitarët, jo vetëm një, por disa që thonë pikrisht të njajtë në gjahë, pra ata nuk kanë besuar. Por për qenë, dhe për qenë për ata e verifikueshme, ai deklaroi si më lart edhe më poshtë, që nuk është vetëm ai, por dhe ati i tij që dëshmon bashkë me të. Po le të shohim tani pra në pjesën e tretë, përgjigjen e Jezusit. Si u përgjigjet Jezusi atyre? Pra si shtam edhe pse dëshmoj për veten, dëshmia ime është e vërtet, thot Jezusi, sepse ajo është jo vetëm nga unë, por është nga qielli. Është dorë e parë, duke thënë Jezusi, është dorë e parë, kjo që ju them unë, direkt nga qielli. Dhe ai referohet nga ka ardhur, dhe ku po kthehet, që shkemi predikuar dhe më përpar për origjinën e ti, dhe për pasi të ketë këthyër, kryër misionin e ti, a e din se nga ka ardhur pra origjinë e ti dhe e din në ku do kthehet destinacionin e ti. Për kundrazi, ata as nuk e din nga ka ardhur a i dhe ku po shkonaj. Vini re, pjesën e parën, vargun 14. Arsytimi 2 dhe përgjigjën e 2, a i ju thot, ju gjykoni si pas mishit, kurse unë nuk gjykoj askënd. Dhe kur thot tu nuk gjykoj askënd, nuk po thot që Jezusi nuk gjykoj askënd gjithmonë, sepse ne kemi predikuar për parë të kapitulli 5, që gjithë zgjygjin atë ja ka lanë birit, dhe gjithë kush dhe t'ja blogari dhe të gjykojt në zgjygjin e birit. Por është duke thanë, tani nuk ka marë, nuk ashtë koha tani unë për gjykuar, dhe unë nuk ashtë koha për gjykuar si gjykojnë ju, si pas mishit, si pas natyres njërzore. Pra thot ju gjykojnë si pas mishit, kurse unë nuk gjykoj si pas mishit, është duke thanë, ju nuk gjykoj si ju. Por dhe kur gjykoj, pjesën e tretë, gjyqi im është i vërtet, sepse nuk jam vetëm unë, por jam unë edhe ati im, që më dërgoj. Si që thotë ligji juaj pra, që dëshmija e dy vetëve është e vërtet. Unë dëshmoj për vetën, vargun 18, dhe ati im dëshmon për mua. Vini rejnë vargun 19. Ata s'kan parë, as s'kan kuptuar asgjë. Ku është ati yt? Ata mendojnë që Jezusi po i fletë për Jozefin. Jozefi me gjas në këtë kohë ka vdekur, se ka vdek heret. Por ata s'kan kuptuar fare për kë po fletë dhe kur thotë kur i referohet Jezusi ati im, ata mendojnë që ato ka folë për babën e vetë, dhe shmojnë dhe më pritë sa të vinë dhe baba, se e kam babën burt mirë, pritë sa më vinë edhe vlaj.
Ata s'kuptojnë fare, vini re vargu 27, që do shohim herë tjetër, ata nuk e kuptuan sa i po u fliste për atin e tyre, a shef, nuk u kuptuan që po u fliste për atin e ti që lara, ata menduan që ato ke folur për babën e vetë, të vin baba dhe thotë dhe të njajtën gjallë dhe baba, s'kuptojnë asë një gjallë. Janë duke folur në dy nivellet ndryshme, adin kërë i të folë me dikan, edhe s'merë është vesh, i të folë për i mua betë tema është, këtë jënë, diçka, edhe i të folë në dy nivellet ndryshme, të shikon, nuk jena të folë për gjanë, nuk jena të marrësh, në të folë për gjanë atë ndryshme. Së manë më tjeshtë të folë për babën, po unë bejam të folë për babën, tem ti të folë në është për baba të morin. Kuptan, edhe baba, baba, unë baba të morit i baba, ti baba gjyshi viti 3, ja kuptan, mund tjena të folë për dora emrin baba, ose baba gjyshi, po njëra e ka për gjyshin e vetë, njëra e ka për baba gjyshin e viti 3, dhe shkoj, se më të folë për baba gjyshin e viti 3. Folë për dy gjanat ndryshme. Dhe Jezusi u thot, që vërtet s'keni kap as gjë, dhe nuk e njifni atin, dhe arsye pëse ata nuk e njofin atin, është pëse? Sa ta s'njofin Krishtin. Sepse s'njifni mua. S'me njihni mua, as atin tim. Se po t'me njihnit mua, do t'njihnit edhe atin tim, thot Jezusi. Arsye pëse ju s'jeni të marrë vesh, s'jeni të më kuptu mua kur flasë për atin, se s'jeni të kuptu ku mua, as kur flasë për veten. S'jeni të marrë vesh gja fare. Ju s'keni si me kuptu atin që është në qjellë, kur unë jam këtu për parë, jam të ju folë për veten, dhe ju s'merë një vesh kur gja. Duke mos kuptuar gjë për mua, sin të kuptuar gjë për atin, duke mos kuptuar gjë për atin, s'kuptoni as gjë për mua. Sepse shkojnë paketë, nëse e kuptuar Krishtin, ke kuptuar atin, nëse ke besuar Krishtin, ke besuar atin. Kjo është qëllimi edhe tema e Ungjillit Gjonit, që Krishti është kush biri i Atit, i Perëndis. Kjo është tema, është se për ne kemi votën mes. Kjo është tema e Ungjillit, që Krishti nuk është vetëm djali kuptimin me letra i Jozefit, por është biri i Perëndis, është hyni. Dhe qëllimi është duke besuar në të, mund të lexoni atje, çfarë kemi jetë përjetshme. Mos ecim në errësirë, por të ecim dritë. Kemi jetën e përjetshme. Dhe ata se kuptojnë fare dhe i refuzojnë këtë. Krishti është bërë biri i Perëndis. Dhe dikush nuk mund ta njohë Atin. Gjoni këtë. Dikush nuk mund ta njohë Atin dhe ta mohoj birin. Ose ta njohë birin dhe të mohoj Atin. Ata e një. Dhe kush njeh birin, njeh dhe Atin, kush nuk e njeh birin, nuk e njeh fasatin. E them këtë sepse sot qarkullon mas shumëti teza që thamë, unë besoj në Perëndi, kjo tezat për kjo kaqet sekt që unë besoj. Pa ndjekur, pa ditë qa, pa ditë pse, pa ditë ku, pa ditë qyshe dhe qfarë. Por unë besoj. Por nuk mjafton vetëm unë besoj, besoj qfarë. Por jo, unë jam i sinqert dhe besoj, jam i sinqert, e kam e sinceritet. E kemi thonë 100 herë, mund t'je shumë i sinqert, por mund t'a kesh 100% sinqerisht gabim. Dhe njerëzit thojnë unë në besoj, unë besoj të Perëndia, por nuk besoj të Krishti. Unë besoj të Perëndia, por nuk besoj të Krishti, nuk e pranoj Krishtin. Dhe Jezusi është duke thani në këtu, në të folë prapë në dy nivellet ndryshme. Nuk e di që a Perëndia të duke besu ti, po Perëndin e qelit, Perëndin e Izraelit, Perëndin atin tim, nuk e besan, as nuk e njeftë që ose ti nuk me besan mua, më hanë mua. Një Perëndi tjetër po, se thëjmë ne tanë kena i Zot, a keni, jo s'kena tanë i Zot. Nuk kena tanë i Zot. Janë Zotat ndryshëm. Zot është Perëndia, ati i Zotit tonë, Jezu Krisht. Dhe kush e beson Krishtin, birin e ti, e njef dhe atin, e njef dhe Perëndin, kush nuk e njef dhe beson Krishtin, nuk e njef dhe atin dhe Perëndin, atin e Zotit tonë, Jezu Krisht, po flasim. A i Zot tjetër ndoshta. Du të themi këtë, du të jemi qartë për këtë. Unë të dukemi arrogant, pak, jo unë, për ne, si të kështërë, kur shpallim këtë ekskluzivitet, të veçanti që vetëm ne, mund të njohim Atin, sepse njohim Krishtin. Po kështu thotë Krishti, dhe përëndaj e kryzumen,
për blasfemi, se tha mund dhe ati e mini. Dhe kush ka parë mua, ka parë atin. Dhe vini re, vargu 20. Jezusi e tha këto fjalë në vendin e Thesarit. Në vendin e Thesarit, në vendin ku vendoseshin kutijat, në fakt vendoseshin 13 kutij në ato borë, në borën e grave, jo në Thesarin dhe ku futi Thesarin në vendin shumë shenjë që ati mund të hynte vetëm kryepristi, por vendin ku hidheshin ofertat në borë, ku ishin vu arkat të ndryshme dhe vinin dhe fusnin të dhjetën, e tyre çdo person, e ofrime të ndryshme. Ishin vendosur 13 kuti, ose enë të mëdha, për nevojat ndryshme. R.C. Sproul thot dhe komenton këtë është ironike, thot R.C., që edhe pse Jezusi e thot këtë fjalë, unë jam drita e botës dhe shkëlqen për para tyre me shpresën që ata shohin të dritën e Perëndis dhe ta njohin atë, dhe pse e thot këtë në vendin e dhurimit, dhe në vendin e Thesarit, pavarësisht kësaj dhurata më e madhe që është dhënë nga Perëndia, nuk u njoh dhe u sulmua nga farisejt. Dhe pse Jezusi e shpalli këtë në vendin e dhuratës, në vendin e Thesarit, në vendin e dhuratave, dhurata e Perëndis, që është Jezu Krishti, që e dha Perëndia për ne, në vend që të pranohej si dhurata, ati u sulmua dhe u refuzua prej farisejve. Dhe ai gjitha e këto i mësojnë tempull, thot vargu 20, por askush nuk e kapi. Pse nuk e kapi askush? Sepse s'kishte ardhur akoma ora, dhe kemi thënë këtë vazhdimisht, s'kishte ardhur akoma ora caktuar nga Perëndia, që ai shkonte drejt kryqit dhe do të vinte ajo kohë mbas 6 muajsh, në kohën e Pashkës. Por deri atëherë në kohë caktuar Perëndis, varet gjërat varen nga Perëndia. Gjërat varen nga Perëndia, vetëm në kohën e caktuar nga Ati Perëndia. Askush nuk shtriu dorë, nuk e kapi, sepse s'kishte ardhur koha akoma, momenti i Krishtit, që kishte caktuar Perëndia atë akoma. Vini re, Krishti thret, aty unë jam drita e botës. Shumë pak kush e pa. Pran dritës pa parë. Mund t'jesh shumë pran dritës dhe mund t'jesh i verbër. Mund t'jesh shumë pran bukës së përjeshme dhe mund t'jesh i uritur. Pran ujtë gjallë dhe mund t'jesh i jetër. Pran dritës dhe t'jesh i verbër në fajë dhe në mëkatet tua, nëse Krishti Perëndia nuk t'i hap sytë për t'pa me të vërtet dritën e ti. Kujtohet historia e një nanët vjetër, që ishte shku djali Herët, jashtetit në Amerikë. Dhe jetonte e shkreta nanë vite me vite me vite, shumë e varfër me zi e kalonte ditën e shtynë të muajnë. Vinte e shikonte i shosë që herë pas të herë i plak tjetër, hamur nana kështu, hamur nana kështu, banin pinë kafe, a kënë gjuhë, se s'kisha atër telefona, ishte me korrespondencë, me letër. A kënë gjuhë në i gjuhë për djallit? A të ka që djallë në i gjuhë? Po, thot ajo, më ka që do fotografi. Më qoj fotografi, heri shok, heri shok, heri vesë, se shok mirë, së shifte mirë në anë shkretë, nuk kuptante. Dhe i ditë i thot kjo, po mirë për t'i shof, thot, t'i shof i herë ato fotografit, ato ftyrët, ato shokt. Kër ja hapa jo, ishin gjithë 100 dolarëshe, 50 dolarëshe, djali i kishte që 50 dolarë e herë, 100 dolarë e herë, 50 dolarë, dhe kishte aty ftyrat aty i presidentit, i president, heri president, heri president, heri president, e mendoz në aty që nëj fotografit nëj shokut. Ishte nana me dolarë në gjep, i kishte dolarë të sirtar, afer dolarëve, po ishte e varëfër, se nuk shikonte nana, nuk e kuptonte, nuk logikonte, nuk dinte nana, për t'i njohët lek, për t'i numëru lek. A ke një i plak, të afrohet me nëjë 2.000 lek, thot ma njeh, a ma njeh, thot, nuk thot ma numëra, se për para se me e numëru, duhet me e njohët lekun. Në anaj gjyshe tona, thot ma njeh i këtë lek. Pra ma njeh ashtë 5.000 lek, që aftyrit ka, ka Skanderbeg, Sifonci, apo ka Ismail Shemal, a ka
Qarë ka, qa aftyret, se Skënderbegësja 50.000 lekësh, ma një. Pas taj ba me pas, shumë Skënderbegësa, thot mi numra. Po herë du të me njohë, qëfar letrët është, ashtë, qëfar është. Dhe mund të kesh, për nuk e njef. Mund të kesh afer, për nuk e njef. Dhe së të hynë pun, dhe e i varëfër. Mund t'jesh pranë dhuratës përëndis, pranë pasurinës përëndis, pranë dritës përëndis, pranë bukës përëndis, pranë ujtë përëndis dhe t'jesh jetur, juritur, i vdekur, i varëfër. A erdi për qenë drita, jeta dhe paqja dhe shpëtimi në nësë kësaj errësire. Dhe për ata që besojnë dhe ndjekin atë, kenë dritën jetës. A ke syti për ta parë Krishtin? A ke syti për ta parë? A e nje, Krishtin, nuk po them, a ke në gjuhë, a e nje, a din, që është Skënderbegës, që është Lek i Madh, a e nje, apo duket si tanë tjertë, i shok, i dashamir, i njëri i mirë, i profet, a e nje për kush është ai? A ke sy, a ke dritën për i ti? A e shikon kush është Jezusi? A e dalon, Jezusin për i tjerëve, a e dalon, kjo është a e njef, a e dalon, a e veçon, Jezusin për i tjetër kuj, nuk është njësoj, nuk janë ta njësoj. Ne jemi thot, J.C. Riley, të ndryquar shpesh afër nesh nga drita falso, rrëth nesh. Gjene këtë, thot, ne arsye nga herë pëse nuk e dalojnë drit në vërtetë arse rrëth nesh, kemi shumë drita falso. Kemi shumë drita falso. Edhe jemi të qerruar, ose të vërbuar, se të qerruar shkon ma mirë, për të parë dritën e vërtet. Ne jemi të ndryquar, rrëthne pra kemi këto dritat falso, si arsyja, po arsyja më thot kështu. Filozofia më thot ashtu. Sociologia kështu, liberalizmi, materializmi, fitimi. Leku, shëshnia, sociologia, televizioni, më thotë kështu dhe kemi shumë burime informacionit, por s'njohim kur gjanë, s'din kur gjanë. Kemi shumë ndriçues të vegjël, por s'njohim burimin e dritës. Prandaj ai na hap, s'ka ne kemi nevojë që ai të na hap syt. Jo vetëm ai të shndris, por ai të na bëjë operacion syt tan. Sepse mund të jesh të dy një i verbër dhe një që kanë pranë një burimi dritë dhe njëri që i bën drita i vjen dhe atit verbër si bën fare refleksion fare. Ke nevojë që të hysh në operacion. Që të hapen syt. Që të shikosh dritën e vërtetë. Dhe këtë e bën Shpirti i shajt. Prandaj ne kemi nevojë që të na sjellë Perëndia në pendim dhe në besim, që të na kthejë nga errësira në dritë, nga të vdekur në gjallë, duke na dhënë falën e mëkateve dhe trashëgiminë e jetës përjetshme. Dhe për ata që janë në Krishtin, për ata që nuk janë në Krishtin, janë errësirë, po ecin në errësirë totale. Ata që nuk janë në Krishtin, nuk po thonë se nuk shohin rrugën me ecë dhe bien puset. Din me shku të shpia, din me shku të shkollë, din marë, shojnë gjithë shka. Por nuk shojnë dritë në vërtet, po ecin në rësirë. Por për ata që janë Krishtin, dhe Krishti i ka sjellë në pendim dhe në besim dhe ja u ka hapur sytë e tyre, ata ecin në dritën e jetës. Dhe që lexoj tani ca vargje për ne që jemi në Krishtin. Për ta ditur çfarë ka bërë Perëndia për ne se nuk e dim. Por të na i hapë sytë për të dalë kuptim që ti dim, ti dallojmë, ti njohim. Ti vlerësojmë dhuratën dhe pasurinë që ka Krishti për ne. Thesarin që është për ne, në oborë në thesarin, që është thesari vërtet në tempull. Kolosianët, mos shkoni atje do ja vlezojmë në Kolosianët, kapitu i parë, vargje 13 dhe 14, thot, a i në nëzori nga pushtet i rësires, si ishim për para në pushtet të rësires, por Krishti, Perëndia në nëzori, nga pushteti i errësirës na çoi në mbretërinë e birit të dashur. Nga mbretëria e errësirës na mori. Na çoi në mbretërinë e birit të dashur, në cilin kemi shpengimin me anë të gjakut të tij dhe faljen e mëkateve.
dhe faljen e mëkateve. Te 1 Thesalonikasit, 1 Thesalonikasit 5:5. Të gjithë ju, ju që jeni në Krishtin, jo të gjithë botaj, të gjithë ju që jeni në Krishtin, jeni bitë dritës dhe bitë e ditës. Ecim në dritë dhe ditën e Perëndisë, ditës. Ne nuk jemi të natës, as nuk jemi ma të territ. Nuk jemi ma të natës, as ma të territ, por jemi bitë dritës dhe ditës. Ne që jemi në Krishtin. Të 1 Pjetri 2:9. Por ju jeni një fis i zjedhur, 2 Pjetri 2:9. Por ju jeni një fis i zjedhur, priftërim mbretëror, një komb i shenjt, një popull i fituar, që shpallin mrekullitë e tij, që ju thirri, dëgjoni, që ju ka thirrur Perëndia nga terri, nga terri, në dritën e tij të mrekullueshme. Na ka thirrë ne që kishim nga terri, në dritën e tij të mrekullueshme. Dhe Efesianët, pestet, ja shfarë thot, ne, na ka shpëtuar, pra na ka sjellë Krishti, sepse dikur ishim errësirë, jo vetëm në errësirë, por ishit vetë errësirë, sterë, ishit errësirë, por tani jeni dritë në Zotin, ishit errësirë, por tani jeni dritë në Zotin. Ecni pra si bitë dritës, mos ecni ma si bitë territ. Jo vetëm që jemi bitë dritës, por duhet të ecim të ndjekim, e shkëlqejmë si bitë dritës, jo si bitë territ. Në i pyetja është si, a jeni dritë, a jeni dritës, dhe apo ecën si biri dritës. Apo ecën si biri dritës. Dhe në fund për të këthyër Isaisë, 6:10, në vargun 2, për ta mbyllur aty me atë që e lexuam fillim dhe e hapëm. Kombet do të ecin, m'fal, sepse ja terri mbulon tokën, e lexuam fillim. Ja terri e mbulon gjithë botën e gjithë tokën. E dimë ne që gjithë bota është ndërsirë shpirtërore. Një errësirë dendur mbulon popujt. Një errësirë dendur mbulon popujt. Por mbi ty ngrihet Zoti dhe lavdia e ti duket mbi ty. Bën një dallim Perëndia. Gjoj tash i vargut se lexo vetëm pjesën e parë të vargut kur hyme. Pjesa e parë e vargut thot sepse ja terri mbulon tokën dhe një errësirë dendur mbulon popujt, por mbi ty që je në Krishtin, por mbi ty ngrihet Zoti, drita, shkëlqen drita mbi ty. Ngrihet Zoti mbi ty, siç ngrihet dritat në tempull, pra që dukej kur Jezusi thotë unë jam drita e botës, dhe lavdia tu ti duket mbi ty, shkëlqen mbi ty. Kjo është pyetja për ne sot. Apo ecim në errësirë të kuturu, apo e kemi njohur, e kemi parë, ne ka hapur Perëndia sytë për të parë dritën, Krishtin që është drita e botës. Shkëlqimi dhe vula lavdis ti, dhe apo jo vetëm apo njohim, por apo ecim në risin e jetës, në dritën e jetës, si bit dritës, për lavdin e Perëndis ton. Letë lutemi.